Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, ditë e mbushur me bashkëpunim dhe mirëkuptim do të jetë kjo e sotmja. Për ata që janë në një lidhje, nuk do të doni të shkëputeni për asnjë çast prej atij që keni në krah. Beqarët nuk do mundin dot të fillojnë një lidhje të qëndrueshme dhe kjo do i mërzisë paksa. Financat nuk do të jenë të qëndrueshme, kështu që çdo gabim i vogël mund të kushtojë shtrenjtë. Demi, marrëdhënia juaj në çift nuk do të ecë as pak mirë sot dhe në disa momente mund të mendoni edhe për ndonjë ndarje. Mos u nxitoni sepse keni për të penduar mjaft. Beqarët nuk do të gjejnë dot dashurinë e tyre të madhe, edhe pse në fakt nuk do të rreshtin së kërkuari. Në planin financiar do të jenë femrat ato që do të kenë më tepër fat. Meshkujt duhet të bëjnë pak kujdes. Binjakët, ditë premtuese do jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do të keni një marrëdhënie të shkëlqyer me partnerin dhe nuk do preferoni të shkëputeni asnjë çast prej tij. Beqarët më në fund do të gjejnë një person interesant me të cilin do ja vlejë të krijohet një lidhje. Buxheti do ekuilibrohet te i masës, sepse do dini si të veproni në çdo moment. Jupiteri, Këshilla edhe miqve. Gaforia, mos e lini asnjë moment pasdore partnerin tuaj sot, sepse disa persona mund të përfitojnë nga kjo dhe mund t'ua marrin nga duart. Beqarët do t'rregohen më të arsyeshëm, do dinë këtë joshin dhe me çfarë mënyre. Ka mundësi që sot të ndodhin gjëra të mëdha. Në planin financiar, situata mund t'ju dalë tërësisht jashtë kontrollit, sepse do shpenzoni pa u menduar as pak. Luani, juve që jeni në një lidhje, do filloni të bëni projekte afatgjata sot. Me atë që keni në krah dhe marrëdhënia në çift do jetë e shkëlqyer. Beqarët nuk do dinë si të bëjnë për veten një person që pëlqejnë dhe do vazhdojnë të mbeten të vetmuar si më parë. Financat nuk do të jenë as pak të qëndrueshme sepse keni kohë që nuk dini si të menaxhoni të ardhurat. Virgjëresha, juve që jeni në një lidhje mund të bëni edhe çmenduri gjatë kësaj dite, vetëm që marrëdhënia në çift të ecë sa më mirë të jetë e mundshme. Do bini dakord për shumë gjëra. Beqarët nuk do të mendohen dy herë, por do hidhen direkt në krah të atij që pëlqejnë. Në planin financiar do të keni fat me shumicë dhe gjendja do filloj të stabilizohet tej mase. Vazhdoni në këtë rrugë. Peshorja, ka rrezik të keni konflikte në çift gjatë kësaj dite dhe nuk do ndjeni mirë për asnjë moment. Secili prej jush do ngrej zërin fort dhe do dojë që të dalë veta. Beqarët më në fund do arrijnë të gjejnë dashurinë dhe do fillojnë një lidhje të qëndrueshme. Në planin financiar mos kërkoni të pasurojeni me njëherë, por bëni durim. Shumë shpejt gjërat do stabilizohen. Akrepi, ditë harmonike do të jetë kjo sotmja për ata që janë në një lidhje. Do e haroni një herë mirë të shkuarën e trazuar dhe do mendoni vetëm si ta bëni atë çdo çast sa më të bukur. Beqarët nuk do të ndjehen gati shpirtërisht për të ndryshuar statusin dhe do të mbeten ashtu si janë. Buxhetin do e keni më tepër nën kujdes dhe shumë shpejt situata do përmirësohet për ju. Shigjetari, do të ndjeni aq mirë pranë atij që dashuroni sot, saqë nuk do doni as pak të bëni ndryshime. Dhënia do i shprehni në mënyra të ndryshme të dy palët. Beqarët nuk do të gjejnë dot personin e duhur me të cilin do të fillojnë një lidhje, por kjo nuk do t'i pengojë për t'u argëtuar me miqt. Financat do të kenë më shumë përmirësime nga sa kishit menduar dhe mund t'i lejoni vetes disa shpenzime më tepër. Bricjapi, jeta juaj në çift do konsolidohet akoma më shumë sot. Do filloni të bëni edhe plane afatgjata me partnerin, sepse tani nuk keni më asnjë dyshim që ai është i duri për të kaluar gjithë jetën. Beqarët do të kenë disa njohje të reja, por asnjë nga personat nuk do ambush aq shumë mendjen sa për të filluar një lidhje. Financat do i organizoni më së miri dhe nuk do të keni probleme. Ujori, Mërkuri do ju nxjisë të jeni më të sinqert me partnerin tuaj sot dhe marrëdhënia juaj do fillohet akoma më shumë. Në orët e pasdites nuk do të mungojnë as surprizat nga të dy palët. Beqarët do të jenë të pafat në dashuri dhe nuk do gjejnë personin e tyre të ëndrave. Gjendja financiare nuk ka për të qenë as pak e mirë, prandaj bëni shumë kujdes në çdo lloj shpenzimi që do të kryeni. Peshi, do vendosni çdo gjë në vijë sot ju të dashuruarit dhe marrëdhënia me partnerin do fillojë të përmirësohet mjaft. Të dy do toleroni më tepër se zakonisht. Beqarët nuk do të preferojnë të bëjnë ndryshime të statusit, pasi edhe ashtu ndjehen mjaft mirë. Situata në planin financiar nuk do të jetë as pak e keqe. Do keni mundësi edhe për të hequr disa para më njanë. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.